Merë më andër, në mpirje në gjymëtyrve, marra mendjes të më përkundësh. Mos më tremp me surpriza i reale, plotësisht hënë e plotë, 15 panselino, ku lashtësia ka zgjatur duart në të izjatje, në te i përullje për dëshirat e etura. Të përgjërojmë, mi e preze fyrat në reflekse diamante, sa hapsira hënore, u bufshin bijhu sonte, për hiret e mia. Ti si ndriçues le të kthehet nga i kaltër në Leila. Do t'i bëj hyjnit të çuditen me vellën time. Goj hapur në një zë të thonë, çfarë kombinimi. Le t'i marrin penelet me gishtat e tyre të izgjatura e t'i ndjell në piktura me të lajo të habitura drejt meje. Unë që mbaj thesarin e kujtimeve të shkrirë në shpejtësinë e kohës. Oh, sa e plot kjo hënë sonte. Të përgjërojmë, me fuqinë e ti do të sfidoj deti. Jo, nuk jam në fantazinë e Jules Verne-it për matje thellësisht e kapitenësh jo real. Jam e dashura e ti. Jam njëri ëndër, do t'i them gënjeshtra, se nuk ndjen mirë atje në breg. Aqsa pulbardat të zgjohen, të qeshin nga pshërëtimat e mia. Por ti, jo det, unë kam fuqin e njëriu të dashuruar me ty, do t'i fshi lotët e kripura. Oh, sa shumë lotë, sa të lashta fshetësit, sa mister, sa frikë. Eja, bëu plotësisht i imi, si kjo hënë e plotë. Kam fuqin e njëriu të dashuruar me ty, do t'i japë shpirt dalgës, me muzikë violinash do t'i kthej në valë, në një shkumëzim. Puthje pa fund, në më të ëmblën njerëzore, ëndër deti, ëndër shkume, ëndër vale. Më kthe të lutem atje në breg, si vajz vale, e larë me yjet, këmbëz bathur, e lagur, symbyllur, gjysëm e deur, nga vera e ndjesive të mia.